Ndërushtarët më të rinë në moshë të asaj kohe. Ditëlindjen e 17, ditëlindja e 17 në fakt, atë e gjeti me pushkë në dorë. Zotri Kajtazi më pas për 6 vite me radhë shërbeu edhe si ushtari i TMK-s. Por pavarësisht gjithë këtij kontributi të madh që ka japur për vendin e tij, ai sot bën punën e bujkut dhe merret vetëm me punimin e arave të familjes. Sa i ka ardhur këtu për ne dhe do na rrëfejë gjithçka për publikun ton, kështu që ftojmë njëherë në studio. Mirë se vini. Mirë se vini. Mirëmëngjesi, miqtardhët. Mirëse gjem. Kënaqësi që ju kemi. Faleminderit që jeni në sot. Si fillon mëngjesin fillimisht? Patëlasha. Si gjithmonë, me përditshmëri. Është kjo rutina e mëngjesit besoj herët, i hershëm apo jo? Ja? Zakonisht po, zgjohem herët, si gjithmonë, për të bërë disa punë, vogla, sado kudo, ndihmoj pak shoqës. Bëjmë diçka punë borri, punë shtëpie ashtu. Sot një rutinë pak më ndryshe, pak më ndryshe, me se jeni këtu për të na rrëfyer më shumë për historinë tuaj. Si 16 vjeçar, në vitin 1998 u bët pjesë e ushtrisë qendrore të Kosovës, asë kohë pa ju treguar as prindve tuaj apo jo. Si erdhe, pse morë këtë vendim në këtë moshë kastri? Pa mirë, ishte koha, do të thotë, u kërkoj, ishte nevojë që të jemi pjesë e asaj iniciative, do të thotë për të luftu armiku një cilë në kështë e okupu, edhe atëherë nuk më varaj gjithë shka, dhe më thonë, gamendësia jonë, apo dëshira jonë, mirë po imponoshën gjanat që t'jemi në ato, në të randë, thamë ashtu. Në tjeje obligim po besaj. Po, natyrisht, ishte obligim moral, ishte obligim komtar, me plot knaqësi, me plot dëshirë, shërbeva që sa munda, do të thotë, tash më kam bet një krenari aty në ditve, duke pas gjithë këtë rrugtim që e bëm realisht si e gëzojmë lirin, si e gëzojmë fëmijët tanë, është knasi. Kjo është një një më mirë për juve, pas taj. Po, natyrisht. Mirë, kur jemi në atë kohë, nuk ka qenë ka shqeqeta, normalisht ka qenë një luft që po zhvillohesht, sulme nga gjitha anët edhe, si një 16 vjeqar, po avërstrisht se je në frontin e luftës, sërish existen ato frikrat, apo jo, a i ke patur ato frikrat në fillim, kur ke hyu se si do të shkonte, se si do të vazhdonte, si e ndjerë ti gjatë asaj kohë? Realisht, frikën e njohim tash për atër. Nuk kemi një frikë, ka qenë emocioni, ka qenë dëshira me madhe, se sa frika. Do të thotë, është ka nevoja për venin që t'jemi ma trimror, se sa sot e njohim në ashtar rëthonat e atërshme, ndjejmë frikë, ndjejmë i parandjem ato rëzicet që i kemi pas mundësi, do të thotë që në është asot s'kishëm qenë si shumë bashkëlëtëtar tjertë cilë kanë ranë në vijat frontit. Dhe është, mendoj që është një privdekje më të mira, të lumë të ta që kanë vdek, pa mërë prasysh munges aty në jetën e përditshme të liri sotit, është... Por ka një apë jetën e tyre për vendin. Si që thash, ju mbajtët fshet nga prindit tuaj këtë vendim. Për sa ko? Sa gjatë i ka për jutë? Realisht, rrëth 3 muaj, nuk e kanë ditë të shpia, që unë ju veshë ushtarë. Ju mundu me fshetë. Si shkanit për 3 muaj? Po ashtu, zakonisht, kryesisht i kemi pas rojet e natës. Ato mramjeve, i kësha, nana gjithë mund të kujtu që unë po dalë me na i shokë, me na i... Ishin rrethonat jashtë zakonshme, lufta po mërë ke hovë. Ishin cilullat e para të ushtrisë qendrore të Kosovës, realisht ende me kohën e maskave. Derisa kemi qenë, unë isha një vullnetar, ku edhe u mirë prita prej e prorve të PQK-së në atë kohë, pa marë parasysh këshillat tyne cilat ishin, që unë mos t'jem ushtarë për shkakt moshës të re, mirë po dëshira jam e madhe, mu dha mundësia. Më dha mundësia që të kemë gradual edhe një armë dhe ashtu pa ta fatin që të jemë edhe prej fillimit, por edhe deri në ditët e funit, do të thotë të apres edhe ditët e para të lirisë në uniformën të ushtrisë lirimtare, gjatë që më banë krenar, më banë më ndi mirë, pa marë parasysh mërzis e rëthana mungesës shumë shokve, shumë bashkëluftetarëve, cilë tranë në altarën e lirisë, lëvdi për jetë, do të thotë gjana tjera shkun
mrekullueshëm në aspektin tim personal, pa marrë parasysh vështirësive të mia që kisha si mosh, mendoj që është kohë krenare. Ashtu tjetër. Por normalisht kur mbaron një luftë dhe sidomos ajo si ka qenë këtu në Kosovë, më pas normalisht erdhi liria, u rregulluan gjëra dal nga dal, zgjatën vite, por u rregulluan. A të ka lënë kjo pastaj pasoj apo çuaj kështu në thojza? Dhe më thënë, kur shikon që ka patur luftima, atër zhurmat, ka shok që kanë rënë, që kanë humbur jetën, që ti i ke parë aty, për tashmë nuk janë. A ka lënë kjo mendimet të tila më pas, apo? Normalisht që ka lënë shumë nostalgji, edhe nuk ka qenë rrugtimi letë pas luftës. Mënyrë pas luftës, pas demobilizimit të QK-s në TMK, unë kam kalu në trupat mbrojtësit Kosovës, kam shërbim për një kohë bukur gjatë, do të thëtë si ushtar gardist i trupa mbrojtëse, me plot krenari, kohë gjatë kemi shërby, pa pages, pas taj i mbaj mend kohën atë kur s'kemi pas as uniform, s'kemi pas as të mathuna, s'kemi pas as pag, as një gjant tjetër. Realisht unë kom shërby në Blinaj, brigadën e dytë gardiste, dhe është i distancë pra fërsisht 110 km pri shpista. Automjetës kemi pas, as për rrugtim, as për ushtrije, as tonat personale. Si a bënit? Si gjenizire? Ka pas shumice në rasteve, ka multu dileve, ka marrë në punë, për me qenë në 8 orat të hanën me nxesë këtu. Dhe kom dajtë në kazërmë dherin të premten, mbramje, për të shku pasaj 11-12 natës në shpitë. Ka qenë një sakrificë, një mirë po me plotë nësie kemi bandë, duke punu për këto ditë sot me kërë sot fatmirësisht FSK e Austria jonë po shkon drejt rrugës duhur, dhe të drejt avancime me dvejta, është ka bo kapital, ka bo gjanat mira, dhe kjo është aja që mendoj jo vetëm unë, po gjithë ne kemi kontribu që për këto ditë sot me dhe është krenari, dhe të shien faktet e punës tonë dhe gjithë rrugtimin që kemi bo. Po si ndodhi që u larguat nga të mërkaja, si morët këtë vendim? Ishen rrethonat apo... Ishte pak sa imponuse, sepse... Nga qëfar? Filoj të quhet në të mërkaja. Lunë, realisht, të ndajnë në disa grupe, në atë kohë që i kësi organizatë, dhe me thonë, jo armatuosën, si organizatë civile, dhe i ndajnë për grupe, si rezerva aktive, një për i këtyri grupeve që lova dhe unë, tjem, pa marrë parasysh kundër dëshirës time, u largum, pastaj mbet ashtu. Jo vetëm unë, po shumë pjesë e madhe. Dërsa kur erë koha e aplikacionit për FSK-n, bosha jonë veç kesh arrit atë, dhe me thanë, nuk arritëm të kalojmë, realisht asë nuk kom apliku, që tje ma ushtarë FSK-s, kaluan shumë kohë, më branda uniforme, nuk është tjetë e letë, uniforme Austrisë është bukurëran, dhe kështë më rrava. A jeni larguari zhgënjërë nga e që përndodhi? Nuk zhgënjën asë njerë. Do të thotë, gjaj motiv, shtesë që tje pozitiv një jetën, shteti jonë është i lirë, ka mundësi sa të dush, ka pjesë ku mundësh me gjithë vetën në format ndryshme, qoftë për atrakcione, qoftë për aktivitete, për punë, për që dushë. Dhe tëtë, nuk e kom një vetën asë njerë që kënjëmi për të A ka ndimuar kjo forca ushtarit, li themi, edhe në këtë moralin, po edhe në këtë qëndrimin pozitiv? I ka shumë efekte pozitive, të kalitin për jetë, për shumë sfida. Dhe tëtë, kemi kalu sfida shumë trana, e këto gjitha tjerat njën shumë atleta, shumë atjeshta. Mjafton me pas bullnetin, me gjithë rrugën, me gjithë ndyren, se si donë me jetu dhe që ka donë me ba. Definitivisht, duke një shumë pozitiv në fakt, por edhe shumë i përmbushur nga gjitha jo që keni japë që ka qenë maksimumi juaj qoftë të gjatë kohës e luftës, por edhe ato vitet e pas luftës. Por tani, ndjeni i mbështetur, ka mirë njohje nda juve për gjithë ato sfida, gjithë atë punë që e keni bo gjatë asaj kohë? Mendoj që po. Mundin tonë, dhe më thonë, kontributin që e kemi dhanë për këtë men. E kemi respektin e madhë në përqytetarë,
prej rinis, prej fëmijëve, prej çdo kujt, prej popullatës tonë. Edhe në basa e kemi meritu, por edhe nuk është lanë mas dorë asnjëherë. Pa marë parasysh se janë disa gjana cilat nuk kanë shku në vijet dura, është dasht ketë një sy pak më ndryshe shteti kërshi kësaj kategorisë, kategorisë time. Si për shembull, çka do mendoje që do të ishte, duhet të ishte ndryshe? Po, ka pas shumë mundësi, ka pas shumë mundësi, që të paktën një punë ta ketë, se cili ushtar, i cili është i gatshëm për punë. Pse mos ta ketë një punë? Tjetoj, po një farë forme na ka imponu që t'jemi pak si parazit të marrim një penzion një lufte, e mos punoj ma zgja, po punove të nalet penzionit. Dhe tot, t'ka imponu që t'kesh një farë forme t'jesh diçka që thith prej sociale ju të punosh, t'japsh kontribut, sepse ka qene dëshire besoj e gjithë luftetarëve, që të punojnë maksimalisht, zelëshëm për venin e vetë, edhe kishë me qenë pak ma mirë. Pa e ndjeni se keni ende për më shumë për me jepë, edhe në këtë rrasë edhe gjitha kjo pagesa për veteranët një farë forme ju ka kufizu, apo jo për punën edhe për të vazhdo jetën? Edhe ashtu, mendoj, është një fjallë gata internacionale, një herë ushtarë për herë ushtarë. Në tëtë nëse ke fillu një herë kesh ushtarë, në betër gjithmonë ushtarë. Si në aspektit e vija komtare, rujtje, sigurisë e gjona, po edhe në aspektin e kontributit, cila duesh mi dhonë për venin tonë. Si të mos, kur je ushtarë i luftës, sakrifikon vetë vetën, për lirisë për tjetë sotshme. E kupte, ndërko, sot merresh totalisht me gjë tjetër, apo jo? Po. Je në botën e bujqësis, apo jo? Po. Si po shkon kjo pjesë? Mirë është. Mirë, nuk është që ka nëj logari, po është punë atraktive. Me i punu arat tua, me i punu tokën tane, me u marrë me blekëtori, bletari, shpestari, gjitha këto, i mbaj ka pak. Edhe si atrakcion, edhe në aspektin lëvërdis, është knaci, për mu është... Pra e bënë më te për qefin tënë, tjo është se ke në plan që lidhemi tjetë, shqitje ma të mdhajo se kështu, apo? Po, se cilin njeri që bëronë, ndonë mjë pagu haku që të tjetër, ajo, se ketë një troj interes, dhe të thamë, edhe në atë aspekt. Natyrisht që në dardhmen pres, ose të shohë si e cënë puna, mirë po, edhe për atrakcion, për punë, për ta një farforme, për të dhonë zotë tokës tanë, cilën të ka falë zotë e atu, dhe pak të në ke luftu për atë pjesë, se më s'ta bash sa më të mirë, sa më të bukur, sa më të kajshme, sa më të... Por duke, po ashtu që ju nuk do një detrini pa punë, pra nuk do një tjeni jo aktiv, kështu që edhe kjo është një shtyse mirë për në vazhdimë, për ja? Natyrisht, deri sa jam i gatë shumë për punë, zdo të hezitoj asë një herë për punë, të punë. Nuk hezitoj asë një herë. Si ishe një Kosovën pas 22 vitesh? Esho të ndërtuar, esho mirë të regulluar, në via trasha përveç disa gjonave, aspektin komtar, cilat nuk është dasht të bëjnë këso lëshime, fatkesisht, disa nga pashtë lëtetarët nga prorë tonë po privohen nga liria. Kjo është një brengë e madhe që vretë edhe shpirtin se le ma, që shka tjetër. Vendi jo në është ndërtu më ndërgjegje, është ndërtu më shumë ndërgjegje, më ndërgjegje të pastët. Tu e para pa do të thëtë se na nuk kemi pas institucione, asë kemi pas endet sigurisë, asë kemi pas... Gjithë shka ka qenë në bazë ndërgjegjës, në bazë vullnetit, edhe marja pushkës, edhe shlirimi atë dhe, edhe ndërtimi institucionet, me 100 telashe, me 100 meta. Edhe sot, disa nga ta privohen për i lirije padritësisht, gjykohen pa bazë, dhe kjo vretë mësë shumë të ndërgjegjën tonë, kjo vretë mësë shumë të elëndon, mësë shumë të gjithë sakrificën tonë. Të e ditë që ne jemi një popull që nuk kemi dalë jashtë venit tonë të luftojnë. Kemi mbrojt venit tonë, avdhem tonë, përshka një dërnonë, përshka një gjykoni. Ka kush gjykohet, e mëriton t'i kusht tjetër, e dim kush ka bërë krime. Pra kjo është aja që në vretë mësë shumë t'i. Ju vinë keq edhe kur për baltet ndë njërë historia ose puna që keni bërë nga të tjere, të me thënë, nga jashtë? E thash njëherë që vende jonë është ndërtu me ndërgjegje të pastërt. E taman puna që atë ndërgjegje tonë me lëndua, me baltosë.
nuk duhet me mendole, nuk është dasht me u lejuet, paltoset, jo vetëm lufta ushtrisë shqiptare të Kosovës, po as një gjatë tjetër, sot e sho realisht sistemin arsimit, paltoset edhe mësusi jonë. A disa bashkë luftetari në kam pasë mësus. Është, ne jemi ngrit edhe jemi rrit pas tyne. Mësusit duhet këtë respekt, duhet këtë dignitet, ashtu si që ka pasë gjithmonë. Duhet mi rrujt disa gjana, disa mjetë. Kur jemi të mësusit, situata nuk është dhe aqe mirë, sta i përket arsimit këtu. Dhe të këne me një grevë që ende vazhdonë, me, le themi, akuza kundër akuza ose mbrojtje, andan njërzit në dy grupe mduket, në atyre që mbrojnë arsimtarët mësimdhënësit dhe nga ato që, le themi, po thëmë thoi za sulmojnë mësimdhënësit, në lidhe me grevën, për në përgjisje dhe më punën e tyre. Ju pashtu keni patur edhe një reagim në Mosgaboj, se edhe në atë ko, edhe në ko lufte, si mi ka vazhduar, ju keni qënë me armë në dorë, mirë po pashtu e keni ndjekur edhe mësimin. Si duket kësë situacat? Po, ma unë desha me reagimet e mija, desha dalë direkt të mirat e mësimdhënjës që kanë qenë. Fuqia e tyne, motivi, gjithçka, është lidhë të përgjatë ku mbi unë marsimin. Përshka këse jemi kanë të kupumë dhe mësimdhënësat e kanë dhënë kontributin e vetë, 10 vite kanë punu pa paga, për me pru këtë ditë sotit, sepse gjithë shka rjedhë prej asë aty në ditë vetë mësimit. E reagimi ishte, dhe më thamë, beshtetës për grevistët. Jo, për që kam nëjë nëansë politike, se të ke funit, kush do që të vjenë, unë do të apranoj si kryeministër, si parti politike, është, e zbarkon bineve politike aty në. Po, mësim dhenë si nuk duhet të njërohat, nuk duhet të hupet në digniteti. Duhet këtë respekti. Sot, sa kujtoj, një mësim dhënë si me rrëth 500 euro. Vesh dy fëmi me i pas nuk mundet mja dalë. Me mbajt, me atë pak. Do të thotë, se cili mësim dhënë duhet detyruohet këtë një punë dytë. Në për zonat rurale, ku jetoj unë atje, shumica mësim dhënë si janë edhe buqë. Do të thotë, a i duhet me morë edhe me lopë, edhe me pula, edhe me arën. Dhe realisht shpenzon shumë energji, edhe në shpe për mësimin që duhet mi avdhap në zanzve, po dhe kontributit tjene. Dhe të se nuk ja del, nuk ja vlen barra që ranë të mirët veç me arsim se sun ja del balë mujt, shpenzimet e ndhaja, kostoja ma dhe e trojezës sun, sot, derivatet gjithashtu, realisht, ne jemi me qmime, jemi vish ma lartë se sa Gjermania, për më nështë shambull, ndërsa atje një mësus i mërë 2500-3000 euro pagë, e jo një mërë 500. Standardje shumë ndryshe. Dhe më thonë, gati që shpenzimet i kemë të njëjta, vish të pa që disa qmime i kemi matë lartë asë atje. Pa tjeder, normalisht i janë... Ky është reagimi jonë, e jemi do të thëtë që të ambeshtes mësimin, sepse nuk është dashtë prej taborit politikë, prej qeverisë tanishme, po dhe cila do qoftë që vjen pasaj ose ishte para, duhet këtë parasysh që të ruhet ndërgjegja e pastër të mësimdhënësve, duhet merën parasysh kërkesat e tyne, nevojat e tyne, jo të injorohen, jo të hak merën politikisht ndaj tyne. Po edhe kjo ndarja që përmenë e ti, kjo ka ndodhë pak ma heret. Dhe këtu po frekuentojnë tash, herë nga tabor, herë nga qështje, në cilën do qështje që vjenë edhe delë sot si në tavolin, dhe të thëtë batë një ndarësi, përshka këse ndarjet jenë të ba ma heret, dhe kjo është e kisja që napi përjetoj me lkurën tonë. Por një nga arsyetimet është edhe fakti situatës në cilën nuk gjendet vetëm popullë jonë, por përthuaj se shumica e shteteve në botë, përshka këtë një krize ekonomike të cila ka kaplu gjithë vendin edhe në këtë rast përthuaj se nështë në koshkuha e duar për të bërë një kërkes të tilë, duke qenë se gjithmonë në më shumë për përketsohet gjendja ekonomike. Kështë të qenë më mirë së këna kryeministri, qeveria, ministri, përkac të iftoj sindikalistet e të thotë, nuk ka mundësi mjë dhe pare më shumë. Janë të njëjtit mësus të cilët kanë punu e shërbyje pa pare. Dhe të thotë e këshën gjetë një rrugë, jam i sigur që këshën gjetë një rrugë. Jo t'i hakmiret, t'ja ndalë pagën për një avë ditë. A sa nuk patën pagë, gati 10 ditë pa bënë. 10 ditë pa pagë.
i denoj, i ndeshkoj, u hakmor ndaj tyne. Kjo është e meta. Nuk është ajo që i ka njoftu ata që s'kemi mjetëm i odhon rroga shtis. Ulloni, bisedoni. Nuk ka gjonë që s'regulohet me biseda. Jo hakmarje, jo ndeshkim, jo ignorim. Thot, kjo ndodhi, kjo pëndodh, fatkeqësisht që pëndodh, edhe kem pasoja. Mendoj që kjo është ka sjell këtë pasojë. Vonën, disa ditë, fëmijët janë pa shkolla. Unë jam prind i tre fëmijëve, tret janë në shkolla. Po kam në mbështetje grevistit, natyrisht që kam në mbështetje mësimdhënësat. Jo politike, jo qeveri, cila do të qoftë ajo. Por edhe si prind, është e vështirë kjo humbja e mësimit për nxënësit. Në fakt, shumë këshilla të prindërve kanë reaguar që nuk do të zëvendësojnë orët me ditët e pushimit, siç ka ndodhur gjatë viteve të kaluara, kur është mbajt mësimi të shtunave për të zëvendësuar atë kohën e grevës. Si mendoni? Do morën si prind më shkuë më hyn në të, çuish më thon, atë rregulloren e ty, ne më thon, jo tash unë si ja bëj kështu, jo unë ja bëj kështu. Është vendim i mësimdhënësve, duhet kemi zemër dhe të kemi shpirt ta kuptojmë qëllimin e tyne, kërkesën e tyne. Do të mishnohemi me ta. Normalisht, po. Jo, tak me erime. E, kuptojmë. Mirë, normali, prej asaj kohë kur keni filluar, ka ndryshuar shumë gjëra, ne udhëtuam në përmjet kërë emocioneve, sfidave të ndryshme që i keni përjetuar, por edhe normalisht kujtimet e mira dhe po ashtu edhe të dhimshme. Ne urëm shumë që i të keni vetë momentet mirë asat e tutje, e dim që i keni energjin për të vazhduar dhe për të punuar, kështë që këse vim në dyshim. Falenderojmë shumë që ishe këtu e që ndave me...